ka dhën Kurani, o ju njerëz, friksojeni të madhi ju Zot, sepse dridhja pranë katastrofës së përgjithshme është një vahtëri i madh. Tërmeti i madh i kiametit universal. Atë ditë thot kur ndodh ajo kiameti, që shkatrohen qiellja dhe toka, vdesin njerëzit, xhindër dhe engjëll. Dhe çdo krijesë e dini madhi Zot. Ka dhën friksojeni asaj dite, sepse katastrofa dhe tërmeti asaj atij çasti është një vahtëri e madhe. Çdo nën që e ka afër fëmin dhe po i jep qumshin e saj, do ta harrojë atë, dhe çdo sa zën do ta hedhë para kohë barrën e vet. Do t'i shohësh në atë çast në tërmetin e madh të kiametit njerëzit të ndehur, por nuk janë ndehur, por dënimi i Zotit po vjen ash. Është interesante që tërmeti ka lidhje me pikat qendrore të arsyetimit dhe sqarimit islam. I njeri thot është duke ngrën ushqimin e qonë diri afër gojës ti, nuk e hanë atë. Dhe i njeri është njësu për në trejt për të lirë një robë, nuk thehet më në shpinë ti. Kjo është qasti ku ndodhë kiameti që ne po flasim, dhe shtë nëngë që e ka duke i dhënë qumshin e saj fëmijës dhe harron, nuk ja jep më. Dhe çdo femër që është atë zonë e hedh para nga frika e madhe barën e vetë. I shikon njerëzit do si dehur, nuk janë dehur, për dënimi i madh i Zotit është një vahtari e madhe. Për ato që përjetojnë kiametin nga çast, kiametin universal po vlasin, para kësaj besimtarve dhe besimtarve, musliman dhe musliman, i madhi Zotit ja ka marrë shpirtin mos ta përjetojnë njerëzit më të këshit historisë botërore e përjetojnë kiametin. Ajo vjen me i krisëm të madhe dhe me tërmetën në frontinje dhe e çan qiellin ajo krisëm dhe tërmetin nuk e stabilizon më tokë. Më nufi khafi surë, fësa i ka men fi semawati e men fi ardi ila men sha Allah. Dhe i fryet surin dhe shkatrohen dhe vdes shdo gjë që në qenjë dhe në tokë dhe bëhet pluhur shdo gjë. Dhe kur djeli të jetë palosur, dhe kur yjet të kënëram, dhe kur detet të jenë trazuar, dhe kur male dhe kontrat të jenë bërë pluhur, dhe kur e gërsira të afrohen dhe shpirtve të tupohen, dhe kur qeli të jetë sharë dhe gjenetit të jetë hapur dhe zjarë të jetë afruar me ndonë njëri u qëfar ka punuar. Kurani e thotë këtë. Dhe i madhi Zot e vdes çdo gjë nga krijesa. Njerëzit gjendet që janë në atë kohë edhe engjëjt. Engjëjt kanë shpresuar se kiameti nuk i ka më tokë. Kullu men aleha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Çdo gjë që është në tokë do ta shkatërrojnë kiamet. Dhe mbetet vetëm Zoti i lartë madhëruar. Engjëjt than, Zoti tha, në tokë ne më duket se shpëtu. Kur tha dhe kur djeli të jetë palosur dhe kur yjet të kenë rënë, dhe kur detet të jenë përflakur, dhe kur varret të jenë qarë, dhe kur kafshët të jenë afruar, dhe kur shpirtrat të jenë tubuar, dhe kur gjenetit jetë afruar, dhe kur zjarri të jetë ndezur, dhe kur qelli të jetë flakruar. Thamë, duket se kiameti afrohet dhe për nesi që janë ka universal. Dhe është Allahu madhënushëm thamë, kur anë kullër që i në hali, ku njëla u ashtu, thamë, shtë gjëtë të ashkatërën kiamet, vetë mund të mbesë. Thamë, e gjithë dhe ne dhe dhe dridhja e madhe nuk është i tërmeti që i përjetu ne. A i s'ka të ndalur, no. A i e shkatron dhe e bën pluhur shdo gjë. Edhe, mbetet Allahu më ndushëm i qofshim ati falë, Gjebrail e mimi, edhe engjëll i vdekjes, që i ka mërë shpirtrat gjithë kriesa. E thret i madhi Zot Gjebrail i thot, më thuaj Gjebrail, kush mbeti ma? Tha i madhi Zot tishës vdes kur, engjëll i që merë shpirtrat dhe unë. Tha ti duhet vdesës tashme, edhe ti. Kriesa më e madhe për thuj se Allahu gjithë me shamë. Dhe engjëli vdekës ja merë shpirtin Gjebrail Eminit, besnikut madhë, kre engjëli, të fuqishmi, të fortit. E thret engjëlin e vdekës të pranin audiencën e ditë madhe yjnore, tha, kush mbeti ma? Tha, as një i madhe i sot që të që pluhur është. Tha, ti që zvdes kur dhe unë i dopti nga kriesat e tuja. Tha, merë ja shpirtin vetës. Dhe engjëli vdekës ja merë shpirtin vetës dhe thotë, ta kësha ditë që është ka qëranë, do t'ja mërshë besimtarve dhe besimtarve më letë. Basi dhe i vdes, i madhi Zot është me Kur'an, thotë, limen il mulku l'jo, tha kujt i takon shëndimi suprem sot. Ska për që i gjithë dhe gjithë heshtë. Erë në dytë, limen il mulku l'jo, shëndimi sot, kujt i takon? Ska për që i gjithë. Thotë, kujt i takon shëndimi sot? Ejnë në muluk, vëbna në muluk. Tha ku janë bretrit dhe vitë të tyre? E i në lëgjëbabire o e në lëgjëbabire. Tha ku janë diktatorët dhe vitë të tyre? Ku janë shtetet dhe fuqit të tyre? Ku janë prisit dhe vitë të tyre? Asë së më gjithë. Thot ku janë malet, ku janë kodrat, ku janë yjet, ku është qelit,
ku është deti, ku është toka, ku janë njerëzit, ku janë gjindët, ku janë engjit, ku janë mëkatet, ku janë zullumet, ku janë padrejtësit, kush mund përgjigjet? Limenin mulkul jo, ku i takon sundimi suprem, cilin besojmë ne që kemi arë në xhami? Ti adhuron nga i zënë nga njerëzit, apo adhuron sundjusin e ma suprem? Jo, unë adhuroj sundjusin e qefe të tokës, halal të qofë, të jenë rrumë në drejtë. Adhuron atë që zvdes kur, se adhurimi njerëzit janë njerëz dekshëm si kuna jo. Ta i takon zotit gjithësis, një që mbizotron gjithka, lumë për atë që e beson të zotë dhe esin rrumë në ti, deri se vdes. Është e pandashme tërmeti i pandalqëm. Pasi i sheshon i madhi i Zot i jep urdhër Israfilit për të frysurin. Prap kur fryhet suri për të ringjallë njerëzimi, i ka thonë, i dha zulziletil ardu zilzala, kur të dridhet toka mos maj stabilitet pras një qas. Wa akhrejetil ardu e thkala, dhe i nxjerr toka ato që kishin vdekur. Wa kalen insanu malaha, dhe thot e besimtari, shndodhi pra tashme. Ja u me i dhin të hadithu e khbara në dit, toka i shpalos regjistrimet dhe incizimet e veta se Zoti e ka frymzuar. Edhe ringjallja bëhet në përmjet një tërmeti të madh. Njerëzve nuk i stabilizohet qëndrimin të, kaq bukur, kaq këndshëm, kaq mirë, sa ne jetojmë këtë tokë të qertë. Dhe me shpirt e them që tërmeti është një sinjal për mira e mira net. Për mira e mira ditë që jetum qetas dhe s'tham faleminderit Zot që ma mundsove këtë. Tërmeti është një çast, si puna e smundjes në disa çaste të kuptosh vlerën e shëndetit, si puna e natës kuptosh vlerën e ditës. Dhe kur ai godet me dridhjet një pasnjëshme, po faleminderit i madh i Zot për 15 sekonda, të tregon ty që u tregove i padrejtë ndoshta se asnjë faleminderit se nuk beson, apo ishe besimtar dhe harrove të kur çdo ditë faleminderit Zot për jetën që më dhe dhe stabilitetin e tokës që krijove. Edhe e treta dhe e fundit, dhe kur vjen i madhi Zoti qofshin fal aty për të gjykuar njerëzit, toka nuk mbahet më afilon dridhe. Thot Zoti Kur'an sure Fajr, kella idha dukketil ardu dekkan dekka wa jaa rabbuka wal malaku safan safa. Tha dhe kur fiton të fillon toka të dridhet me dridhjet një pasnjëshme skat stabilizuar. Nuk ka sekonda që ndalon më. Ajo fillon i frikson njerëz që duke u dridh, wa jaa rabbuka wal malaku safan safa. Thot vet, vjen sunduesi i madh suprem i universit për të gjykuar njerëzimin atë që tham vaz, që ai s'ia kalon drejtsinë absolute dhe gjykimin absolut vetë qenies ti, ai i cili një gjë dhe nuk vjen nga pema vetëm me lejen e ti, ai nuk mund t'ia lejë drejtsinë absolute dhe gjykimin absolut vetëm se qenies ti. Dhe ky është shasti që kur vjen i madhi Zot thot në sure tjetër, wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha, dhe ndriçohet toka me nurin dhe dritën e madh Zotit gjithësi, dhe shpalosen libret e veprave të njerëzve, dhe vin profetët dhe dëshmitarët, dhe gjykohet datit me drejtësi, dhe askur askujt nuk i bëhet pa drejtësi. Kur po zbret i madhi Zot thot, engjët me miliarda në skajet e qiellit për nga respekti, njerëzit mbeqin të hutuar dhe toka vazhdon dritë dhe sunduesi suprem vjen për të gjykuar. Allahu Gjelle Shanu e Gjelle Gjelal, sundosi supremi këti univers. O gjia ja u me i thimë për gjehennem, na ditë shfaqet gjehennemi kur vjen Zoti gjithësisë.